Un kam patur rastin të takoj një unë e dija për italian, pa ishte amerikan, me origjin italian, linderit në Miami, martuar me një arbreshe nga zona... Për te i biografive, që ti kursejnë jo, për mos ishë përqëndruar njerëzit. Mi intereson shumë objekti të qështja qame dhe, që të bulim diçka. Dhe prej ti pash një faksimile të vitit 1926 të projektit amerikan për Ballkanin Perëndimor. Okay. Ku futet brënda problemi qam. Pra problemi qam do të zgjidhet në këtë kuadrë, në kuadrin e krijimit të një federate shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Po të kemi parasysh që kemi dy... Kur thua federatë, kemi parasysh një grup shtetesh, pra Kosova, Shqipëria... Malizi dhe Makedonia. Dhe po të shikosh të katër këto vënde, kanë 70% shqiptarë. Pra, bëhet fjalë për katër shtete në Ballkanin Perëndimor, të cilat kanë një majorancë absolute shqiptare. Okay,